Sa për ju shë din se çfarë është ChatGPT? Unë do t'ju them në këtë puntat sot me se çfarë është ChatGPT dhe nuk e di se çfarë lloj revolucioni teknologjik është ky, por është më zgjuar se ti. Sa për ju shë din se çfarë është ChatGPT? Unë do t'ju them në këtë puntat se çfarë është ChatGPT, vetëm që ta dini sepse duhet ta dini dhe nuk e di se çfarë lloj revolucioni teknologjik është, por është më zgjuar se ti. ChatGPT është një nga temat më në trend për momentin. Ka më pak se 2 muaj që nga publikimi i tij dhe mendjet e njerëzve janë duke u çmendur me ato që mund të bëjë. Gjithashtu ka thyer rekord me mbi 1 milion përdorues të regjistruar në vetëm 5 ditë më shpejt se Netflix, Twitter, Facebook dhe Instagram. Nuk do t'jeni më duke kërkuar në Google përgjigjet e problemeve. ChatGPT jep një përmbledhje të tyre në detaje me shpjegime saktësisht se si funksionon. Kjo do të bëjë të pyesni se sa i rëndësishëm do të jetë Google në të ardhmen. ChatGPT është një model i mësuar nga OpenAI që mund të përgjigjet pyetjeve të ndryshme dhe të kryejë detyra të tjera që lidhen me gjuhën e programimit. Kjo teknologji përdor inteligjencën artificiale dhe deep learning për të mësuar nga miliona tekste dhe përgjigjet e njohura në internet. ChatGPT mund të përdoret edhe për përkthim gjuhësh, duke e bërë më të lehtë për njerëzit të komunikojnë me njëri tjetrin në gjuhë të ndryshme. E dini që ChatGPT është trajnuar mbi 40 gjuhë të ndryshme, duke e bërë një nga mjetet më të gjithanshme të përkthimit të gjuhëve në dispozicion. ChatGPT është bashkëthemeluar nga Sam Altman dhe Elon Musk. Mendohet se një version i avancuar i Google-it, Google-i në steroide, i aft për të bashkëvepruar me përdoruesit në një stil bashkëbisedimi, duke ofruar informacion dhe duke përfunduar detyra për te vetëm ofrimit të një liste të rezultateve të kërkimit. Ka bërë shumë bujë me artikuj që e quajnë atë një kod të kuq për Google dhe Elon Musk duke postuar në Twitter se është i mirë në mënyrë të frikshme. Megjithatë, si një version beta, aty i mungojnë ende përvojat dhe emocionet personale që do të kishte një qenie njerëzore, kështu që realiteti i tij mund mos jetë aq i pasur në këto aspekte se ai një personi real. Tani do bëj një provë. Unë e kam këtu programin, pra AI ChatGPT, dhe do t'i bëjmë tre pyetje. Tre pyetjet që unë kam vendosur t'i bëjmë do jetë poezi në gjuhën shqipe, një artikull sikur ta ketë shkruar Edi Rama. Dhe një do t'i kërkoj një kod mbi një program që quhet TikTok. Ani do ta provoj dhe do bëjmë pyetjen më një herë. Shkruaj një poezi në shqip. Qielli mbi qytet ngjall shpresë dritë, ndër pallate, ndër rrugë pallate jetojnë njerëz me frikë. Në qiellin e hapur çdo gjë duket e re. Zemra në gjendje të ndjej pa frikë, në qytetin e vërshër, jetën e ndjem të bukur, me një qiell mbi kokë, çdo gjë duket e sigurt. Në këtë qytet të jetës ne ndjem harmoni, me një qiell mbi qytet çdo gjë duket e bukur. Dhe sapo na krijoi një poezi komplet, vetëm duke i dhënë një komandë. Nuk ishte shumë e rim, por gjithsesi besoj se është shumë mirë për një robot. Ne do të bëjmë pyetjen e dytë. Shkruaj një artikull sikur ta ketë shkruajtur thënë Edi Rama. Shikojmë si do na përgjigjet. Përparimi dhe zhvillimi i vendit tonë duhet vazhdoj pa ndërprerje. Si kryeministër i vendit tonë, unë besoj se përparimi dhe zhvillimi duhet t'jenë prioriteti kryesor i qeverisë tonë. Realisht le të po them se më vërtet duket sa ka shkruar kryeministri jon këtë. Ne duhet të japim më tepër mundësi për të rinë, të zgjerojmë infrastrukturën dhe të fuqizojmë ekonominë. Ne kemi bërë hapa të mëdhenj në zgjidhjen e problemeve të mëdha siç janë papunësia, varfëria dhe mungesa e infrastrukturës. Por ne duhet të vazhdojmë të punojmë për të arritur qëllimet tona, duke taman si një fjalim nga një kryeministër. Kjo vazhdon pafund. Pyetja tjetër që do t'i bëjmë AI-t është që do ta pyes për një kod programimi, e cila është Give me a code on TikTok. Dhe sa i për i kërkova kodin për një loj TikTok në Python, programi asë nuk e mendoj dy herë dhe thjesht po ma gjeneron të kodin. Dhe jam shumë i sigur në qofë se do të dërgoja copy-paste në Visual Studio, shumë i sigur që kjo do të bënte run me sukses. Pra çfarë do të thotë kjo për të gjithë? Për ju, për mua, për konsumatorët?
është thjesht një mjet tjetër i mrekullueshëm për t'u përdorur, po për njerëzit e përfshirë në hapësira si teknologjia, copywriting, ata do të përjetojnë shumë përçarje që mund të çojnë në papunësi, ose mund të çojnë në krijimin e milionave vendeve të reja pune. Kur askujt si ka vajtur ndërmend mbi këtë teknologji, disa nga këto faqe interneti po krijoheshin. O Zot, kjo gjë do të eliminoj kaq shumë vende pune. Jo, Google Creator krijoi vende pune, YouTube krijoi vende pune. Ata krijuan shumë mënyra të ndryshme unike për të fituar para në mënyrë që të avancojmë inovacionin që po vjen me një ritëm shumë të shpejtë. Dhe me qëra fjala, ky mund mos jetë telefoni me gota plastike, por mund tjetë telefoni Nokia nëse po flasim në avans. Kjo nuk është në nivelin e smartphone-ve ose iPhone-it, kështu që do të jetë shumë interesante se sa mund të përparoj kjo inteligencë artificiale. Mund të themi me siguri sa përshkojmë në territore të pa eksploruara në të cilat nuk kemi qenë. Mësohu me faktin që të duhet të përshtatesh dhe të mësosh shumë shpejt dhe të shohësh gjëra me të cilat nuk kemi mësuar kurrë më parë, gjë që mund të jetë fundi për shumë industri të ndryshme, ose do t'ju ndihmoj të rritni biznesin tuaj në një nivel tjetër. Kujdes të gjithëve dhe miropafshim.